Është identifikuar një nga personat që mori pjesë në vrasjen e Gentian Betjas dhe është shpallur në kërkim. Do të lidhemi tani me Doriana Bezat për të mësuar më shumë se kush është personi dhe çfarë roli kishte në vrasje. Doriana, le ta kujtojmë në fillim se si ndodhi vrasja e Gentian Betjas dhe rrethanat e kësaj vrasje dhe kush janë autorët. Po, përshëndetje Monika, rreth 5 muaj pas të atentatit mafioz në Larush të Fushkrujës, ku në derë të banesës u vra Gentian Betja, policia e Tiranës ka mundur që të identifikoj një prej ekzekutorve të kësaj ngjarje të rënd, ai është 41 vjeçari, Plodian Plaku nga Vlora, i cili si pas policisë është me rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe pjesë e grupeve kriminale që operojnë në zonën e Vlorës. Si pas informacioneve që Top Channel ka siguruar, vrasja e Gentian Betja zyshohet se është bërë me pagesë dhe deri më tani ne flasim për tre persona të identifikuar. I pari është 41 vjeçari i cili u shpall në kërkim ndërkombëtar pasi policia pas operacioneve të një pasnjëshme që bëri në zonën e Vlorës, në banesën e tij, por edhe në banesa të cilat dyshohet se ai mund të fshihej, nuk ka mundur dot që të arrestohej, ka shpallur me një vendim të gjykatës së Tiranës të marrë në 26 korrik në kërkim ndërkombëtar. Nga ana tjetër, janë më herët 4 ditë pas vrasjes, policia mundi që të identifikoj dhe të vërë në pranga dy persona të cilët dyshohet se kishin dhënë mjetin për të bërë lëvizjen e autorëve dhe konkretisht ishin Ilir Beqaraj dhe Edison Haxhiu. Mirë po, thellimi i hetimeve të grupit hetimor të policisë së Tiranës bëri të mundur një rikualifikim të veprës penale për Ilir Beqaraj, i cili përveç falsifikimit të dokumentave dhe armbajtjes paleje që kishte deri më 26 korrik, tashmë do të akuzohet edhe për vrasje me paramendim, pasi dyshohet se ka qenë ai që i ka marrë autorët e vrasjes pas kryerjes së ekzekutimit në zonën e Larushkut. Ata me mjetin e tyre Land Rover janë larguar në fshatin Hasanaj, ku kanë braktisur mjetin në flak dhe më pas me një mjet Volkswagen që ishte në pronësi të Edison Haxhiut, janë larguar drejt fshatit Bubshku. Policia kreu kontrole, gjeti dokumentat falsifikuara me foton e Ilir Beqarajt, po ashtu dhe armë paleje që i bëri ata të vendoseshin në mpranga. Po thellimi i hetimeve zbuloi se Ilir Beqaraj, përveç se i u kishte siguruar makinën për të larguar autorët, kishte bërë dhe transportimin e tyre. Për këtë arsye, atij është rënduar edhe një vepër tjetër penale. Nga ana tjetër, grupi hetimor ka kryer kontrolle edhe në qytetin e Lezhës në një agjenci udhëtimesh që dyshohet se të ketë patur një lidhje direkte ose indirekte me këtë ngjarje të rënd të ndodhur në Larush të Krujës. Ishte Doriana Bezat drejt për drejt nga drejtoria e përgjithshme e policisë Tiranë.